Në këtë video do të flasim për 10 çifte që janë në të vërtetë të pabesueshme dhe ekzistojnë vërtet. Mbani me vëmendje, kjo nuk është një skenar filmi, por realitet. E para që do të shohim është një çift i cili ka lindur të parë, por me një moshë midis tyre prej 60 vitesh. A mund ta imagjinoni? Më pas, kemi çiftin me diferencën më të madhe në lartësi. Ai është mbi 2 metra i gjatë, ndërsa ajo është vetëm 132 cm. Çifti tjetër që do të shohim ka arritur të vendosë një rekord për numrin më të madh të fëmijëve të lindur. Ata kanë 19 fëmijë. Një çift tjetër ka arritur të bëjë diçka të jashtëzakonshme. Ata janë bërë prindër në vitin e parë të martesës së tyre dhe kanë vazhduar të lindin fëmijë çdo vit për 15 vjet rresht. Për të vazhduar, kemi një çift i cili ka bërë një udhëtim të gjallë. Ata kanë udhëtuar në çdo shtet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vitin e parë të martesës së tyre. Një çift tjetër ka arritur të bëjë diçka të veçantë. Ata kanë arritur të mbajnë një martesë të lumtur për mbi 80 vjet. Më pas, kemi një çift që ka arritur të ndryshojë mënyrën e jetës së tyre. Ata kanë kaluar nga një jetë e thjeshtë në qytet në një jetë bujqësore në mal. Një çift tjetër që do të prezantojmë ka arritur të bëjë diçka të jashtëzakonshme. Ata kanë arritur të ndërtojnë një shtëpi me dy sheme vetëm me ndihmën e fëmijëve të tyre. Për të mbyllur, kemi një çift që ka arritur të bëjë diçka të veçantë. Ata kanë arritur të krijojnë një biznes të suksesshëm ndërsa kanë ruajtur një martesë të lumtur. Kjo është lista jone e 10 çifteve më të pabesueshme që ekzistojnë vërtet. Ne shpresojmë që keni gëzuar këtë udhëtim të mrekullueshëm nëpër historitë e tyre të jashtëzakonshme. Faleminderit për ndjekjen.